Të dashur ndjekë, sot për ju do pregatis një recetë të thjeshtë me kungull të njom, është shumë I mirë, është dhe I ushqyshëm, dihet që përmban ekur të recetë. Unë në shpinë time kam një gjuhë quhet lakuriq, po edhe shkodra e përdor shumë, origjinën nga shkodra e ka. E kam dhe një recetë aty në faqen time, po e kam pregatit si pas krushkës motrës, ajo shkodrane, edhe ka bë me qumë shpanda. Edhe ashtu bëhet shumë I mirë, po unë punoj për shtresat në nevojë dhe me sheqeri mirësh, mund t'i hidhni si pas dëshirës, s'përdor sheqerin, përdor qumë shpanda. Unë kam orë tre kokra vezë, një nash halakat, edhe një gotë me dopa tjetër pak sheqer. Këto fëmijët e mi e pëlqejnë se hajnë dhe çunat këtë lloj gatimi, e pëlqejnë pak tomël, sëse bëj gjithmonë në receta tomla, po kungullin e pëlqejnë edhe me pak kryp edhe më shumë të bon, dominoj sheqeri. Do t'i hudhim edhe pak kryp, shumë pak se do t'i hudhe dhe I qik kungulli, dhe I hudh ynyrën. Mas sheqerit I hudh ynyrën, do lej pak për të lyë tavën në fund, tash I filloj dhe I përzi, nuk përdo rafse, janë recetat e hershme, dikujt I ndodhet, dikujt nuk I ndodhet, dhe unë për para, unë dhe me këtë përtoj të aki, se të vej, sa të vej aty, në korend, e kam bo me dorën time, janë ca loj omëlsinash që punohen dhe me dorë, është I hudh, as 2 minuta, sa u tretën u bashkun vezë, I hudh qumshi, kost nuk pranon, kungulli, dhe liathët dhe prishet receta. I hudhe dhe këtë lugën e një seshtes. Ashtë I hudhe dhe lugën e sodës bukës. Një lukë kafe me sodë buke. Edhe një vanilje për t'i heqë aromën e sodës bukës. Ashtë I përzi mirë. Që të tretet mirë soda, se të bi në gojë dhe të fliqe dhe omërsinë, I rëton, a ne këtu do përqëndrohen të mamë, që të tretet komplet. Ja, u tret dhe shekeri bashkë me këto. Tu do t'i hudh tashi për bërësit, luga e milit misrit, edhe mili grunit. Gjithmonë në t'i hudhë që I moj mjell misri, është me mirë se I përthith më shumë ujnat që përmban dhe vetë kungulli, përmban më shumë langë se që duhet, sa do unë do t'a shtrydh, pra ne edhe duhet t'i hudhë është pa tjetër pak një lukë, po ju ndodhi, po si ju ndodhi, shtoni pak një seshte, edhe do t'i hudhë pak krypë kungullit, ja, shumë pak, e përzi mirë, ku se dëshëroj lëngu nuk e hedh, e ru në një gotë dhe bën një supë, me pak karot, me pak lëngu në kësaj, skepse e hudh, nëse kanë vitamina dhe lera, edhe unë e shtryt pak shu, të ashti, mundohem që t'ja heq lëngu, sa I e t'je përsan këtë loj omëlsine, Nuk kamo nevojë, është shumë në rego. Ta është I morë lyë pak tavën, e lyë mirë e mirë tavën, mos në njësje. Se që unë ime do pak të plotë, nuk e do tjetë për menimin tim, veni në tavë më të modhe, të dali më e odhë, po kë këshu I pëlqen. Kemi që I bëjmë kalamojve. Ta është I e zbrazë dhe kam gati për në furë. Ta shti me atë furën e para pregatitme, me 200 grad ose 180 grad, unë do të afus me 180 se është pak korenti I fort, edhe të bëhet pak avash. Ja dhe las kuriqin, këshu e që I zhejmë, nuk e di nga e ka prejardin, po mase që nuk bëhet dhe me pejt këj kungu, është qëjtë këshu, është bë shumë I mirë, është kuqore ma shtu si që duhet, edhe është një gatim I shpejt dhe shumë I shishëm.
Vetëm petat i mungojnë, edhe petat s'ke që i do në verë, se ato të rëndojnë barku, pra ne duhet gjithmonë që t'jen gatimet më të thjeshta. Na bëf mirë dhe ne.